Përshëndetje, mi mra ma nderuar të shikues, mi se vinë në Face Show, spektakël! Spektakël. U ka spektakël Kosovë. Ne, se spektakël po, është spektakël, Parlamenti Kosovës është spektakël, e pëse ka filluar më bo bajat, do të vazhdimisht. Për atë, këtë javë, ndoshta keni vrenë që disa javë i kam anulluar të gjithë shtypin Kosovë, sepse disi jam irritu që gjithmonë do të ka temat njëta, shumë pak tema sociale, asnjëherë temat vleshme, do të ju është dhunu koka lexuesve dhe shikuesve në Kosovë nga politika ditore. Bile, që ka së bëngon këtë javë pse i kam refuzu edhe shtypin, pa edhe Facebook-un pak, sepse e hop shtypin, prapanica Kim Kardashian vazhdimisht. E hap Facebook-un Kim Mehmeti. Edhe i anulloa të dyja dhe e kam shikuar një film me Kim Basinger. Shumë ma mirë. Okej. Vetë emisioni Face Show është politikë. Politikë sepse ne duam ndryshojmë diçka, po qështu, ka podi, pej podit. Në Kosovë gjithë shka do të merohem pod njëherë, ma pak VIP-ja, ma pak rana, do të gjithë ta flasën të vërtetën, sidomos do në Kosovë kur kemi VIP-ja dhe muhabet hollywoodian, ndërsa bërlogu do në menam lu të gjithëve. Dhe kjo e pa pranushme dhe rritash. Për politikë s'kam që a them më shumë. Një prili është dita ranave, dhe nga gjithë këto rana për shumë vite të bisedimeve që pëndodhen, zë ne kemi bisedime prej, zdikur kanë fillu, në vitin 98 kanë filluar bisedimet dhe përvazhdojnë tutje, me një prill është fundi ranave dhe me dy prill do të kuptojnë vërtetën e kretë ty në ranave. Okej, e përmenda për logon. Pranvera në Kosovë, përveç në libra dhe në poezdi që ne i shojmë dhe i ledzojmë vazhdimisht, sa e bukur është, o lullet e bukur, cila ishte poezdia na imit, o fusha e male, lugina, po, sande... Dhe është interesant atë dhe u shqiptarë është i bugur vetëm në për libra në për poezi. Po sa dhe të kalosh realitet dhe delëshe dhe të shojnë bërlëg. Fatkecisht. Një shqiptari thyër nga që i cilje tante në përëndim, kishte ardhë me vizitu dhe është Kosovën, thot për i vizitoj edhe shqiptarë të Maqedoni i pak, edhe në Shqipëri, edhe nga zemra e plasun, nga gjitha jo pa pastërti që kishte pa dhe quditrisht vetëm të shqiptarë. Bërlog që pëndohesh me shqiptarët, edhe i kishte plas një mesaj, një farë slogan, i tha, leta di bota në barë se ku ka bërlog, ka dhe shqiptarë. Tonë të kam ftuar nga shoqatat vullnetare, unë ndryshë i kam quajtur edhe njësia speciale kundër bërlogut, Egzona Mehmetaj nga fushata dhe aksionit a pastrojmë Kosovën. Respekt! Mirë se vjen, punonim. Pse i rea, sa e ma ngosht, mirë, ullë. Fandirit që ke arson të, a ke pushu, a jeni lodhë i bërlogut, nga aksionet... Jemi lodhë dhe tepër. Jeni lodhë dhe tepër. Po nga aksionet jo, dheri sa të pastrojmë krejtë, tuk e kem njatë me u lodhë. E sa zëtë kemi pastru? Gjithë ditën, dheri të nesërë mënë. Problem. Jo, nërsa një javë po, mas një javë, më ma problem. Një javë po. Egzona Mehmeta, i tregojmë sakt se unë e di që kjo fushat ka filluar vitin e kaluar, dhe njën, shikus njën njëftuar, por në Face Show gjërat thuën pak më ndryshe, pak më reale, dhe dua të di nga jo një farë emocioni, po jo si, apo ndini si subjekt, apo si objekt për pastrim, fushatat, si për ndini vetën ju? Vasme me thonë që jemi si objekti pastrimit, nështë ta ma shumë si subjekt për mi kaldu njëzit që duhet me pastru, na që ndotim duhet me pastru. Mirë, sa antarë jeni ju gjithsej? Nëse marim veç ekipen qëndrore të pastrojmë Kosovën, jemi 15 persona, ndërsa kur nalëm edhe i kemi 33 ekipe lokale, 33 koordinator që gjithashtu edhe ata e ka një pjesë dhëmëtarve. Gjithin i pastrusë? Fajtë të dihim me thonë bashkë pastrus. Po, mjë dhe pastronin gjithë. I mbledhim njerës për me pastru. A, i mbledhim njerës? Po, na i mbledhim, po bashkë me ta dhe na pastrujnë. Shumë mirë, ju një motivus dhe tëtë. Na nuk jemi veç ata që ju thujmë hajde nësi ju duhni me pastru. Po, ju fillani. Hajde se bashkë dojmë me pastru. Dojmë bashkë. Hajde. Shfar aktiviteti. I shkoni njeri të shpija, i thoni hajde se ju marrë me ta pastru bër lovën. Përsa ndodhë njënë më në thonë hajtë se më ka po për logu të shpija. Do të kënim rrinë këtë si dohtë. Fatke të cështë po.
Më ka tregu koordinatori, Luani, që pas ka thirë dikush telefon, dhe ka thonë, ej, hajdeni në këtë lagjë këtu, se është bo pak bërlog, hajdeni ju me pastru. Kjo që ka përdu unë, t'ju si dua unë t'ju prezentoj, është që juve mi umbrojt si njerës të vullnetit mirë, si qytetar aktiv, si vullnetar shumë pozitiv, si njerës që e dëni Kosovën, se unë them njeri që e dëni Kosovën nuk hudhë bërlog. Dhe ai njerit që gjundë bërlog, hedhë me Turina, letra në Kosovën, ai nuk e dëni Kosovën, ai gënjen, rëndësësht. Okej? Okay? Ashtu? Shumë e vërtet. Me dashtë Kosovën e dëshiron të pastër dhe nuk hudhë bërlog. Ndërsta unë jam i drejt për drejt pak, po çka deshta me thonë, sot, si mundet me ndiku kjo të kjo mentalitet në Kosovë, për shembull kur ata po e shohin që atë mërë se pas ka budallë që pastrojmë, që pa e gjujmë, rrë që vinë ata fushatës, ata e pastrojnë. A duhet kjo aktivitet, kjo aksion me zgjatë vazhdimisht, a qdo vjetë ta pastrojmë Kosovën, qdo vjetë ta pastrojmë Kosovën? Ne e kemi në plan qdo vjetë. Edhe që shpëshihet gjendja mjedisit për momentin është e mjerushme, ka mbeturina gjithandej, edhe këto vite tona pas kanë me zgat pak. Kemi fillu vjetë, këtë vitë dhe shumë vite tjera. Njerës përna thonë që mos të tutë nëse s'keni me mbetë papunë. Po, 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 ka mbeturina, po, faktën papunë s'keni me mbetë. E po mirë, kjo punë s'po paguat, së është problemi? Na jemi njerës vullnetarë, njerës që dojmë Kosovën pasër, dojmë Kosovën pa mbeturina. Për këtë që të thash, sepse slogan ju është ta pastrojmë Kosovën. Do thotë ju jeni njerëz të vullnetit të mirë, qytetarë të ndërgjeshëm, njerëz që dëni Kosovën, të ri, që me të vërtet keni përkushtim ndaj këtij vendi dhe dëni ta shëndroni Kosovën në një gjelbrim, në një vend të pastër thjesht, sepse është kultura primare të një populli. Edhe në anën tjetër do të ju si jeni do të këtë gjenerata të rritë pozitiv, qytetarë të ndërgjeshëm, dhe në anën tjetër kemi qytetarë të pandërgjeshëm, edhe ata kanë një slogan. A di cili është? A të mërë ma bërlëk s'bo. Ata që hudhin vazhdimisht. Në këtë razë, thotë, e shini dhe të unë kam një rol, që jam shumë kritik, edhe ju jeni dhe të një rol, thotë, që jeni shumë njerëzor, shumë anitar, dhe dilni të pastroni të keqen që e bënd dikush. Dhe qëllimi është që si të shëndrojmë këta njerëz në njerëz, dhe këta të vullnetit mirë që mos të hudhin, për të hudhin në vendet caktuara. Kjo është edhe moto e jonë kryesore. Gjendjen po e dim që është. Mos ta rendojmë edhe ma tepër. Po e dim se kam mjaft mbeturina, po më ndohu me i hek që ato, mirë po mos, njerës mos ndikojnë që me gjujt halama shumë, nëse po e shep bërlog, nështë ta nuk është shumë edhe një letër që e gjunë, mirë po të pak të nëse gjujt atë letër, po gjujt edhe një kontë njerë. Se mi mësuna me i bajtë shumë senet në gjepa, e anë qokolade nëse bananën edhe gjunë që aty ku je. Kur gjo nuk gjenë nëse te edhe 30 metra e banë edhe lenë që ato. Kështu që pos që saj që kemi pastru, kishim pas dëshirë që ma shumë me motivu njerës që mos me gjujt më mbeturina, mu vedisu qytetartë, që jo me gjujt mbeturina ku të mundesh. Po të regoj dy njërët vërteta, njëna është gjysën Barcelet, njëna është e vërtet. E vërteta është një miki imi, dhe duke ullëtu nga aeroporti Prishtinës, ta ka një Gjermane dhe bisedojnë, në ka të regu, dhe ajo ishte një Gjermane cila kështë e vizitu burin e vetë, dhe të si ushtari këforit në Prizrenë, kështë e shëndru në Kosovë një javë, dhe normalisht gjithë në e Kosovartë pysim se të dukë Kosova, që është po të dukët, edhe ja kështë këthy, flisht. Flisht, kështu e shojnë të huajtë Kosovën, dhe mjafton dhe ata me ardhë me pa, me shëtit pak edhe me pa kush jemi ne, dhe një farforme, cilë artë kultura jo në rëgjësi. Onë e qka e shot tragike në gjithë këtë aktivitet, e shot që pse duhet të huajt me na financu projektet për me pastru na vendin tonë, edhe kjo është tragike. Po da të regoj këtë njarën tjetër interesante, një shqiptar që jetën në Gjermani, e kështë e marë një Gjerman, mik dhe fqiu i ti, dhe vinë Kosovë, shëtisin pak, e shë ajë Gjermani Kosovën, okej, mirë, po mirë, dhe dhe mas 2-3 viteve, kërë shqiptari ishte mërzit, dhe ishte mërzit për Kosovë. Edhe Gjermanin, mikun e ti e kështë e pas kojshi. Edhe, dhe jam mërzit shumë me shkun Kosovë, me pa Kosovën, dhe kështë, ndërkohë në bisedë. Dhe të nesër në kuzgjot, më nxesë, kërë Kosovari e gjenë për të borën me bërlag. Që ka ndodhë mërë kështu? Thotë ajë Gjermani, ej, që ka ndodhë? Ajë Gjermani, thotë, unë e këmë bë. Unë ta, dhënë, e mora pak bërlog, ta shpërndova këtu. Po pse, i thotë, që, po dhash ta hjeku malin e vendlinjës pak.
Kjo është e vërteta, kështu po identifikohemi. E hidhur. E hidhur. E vërtet e hidhur, fatkeqësisht. E kam një farë porosie, në fakt, unë po ta jap kështu si. Ju keni pastru një ditë në Voshtre? Po, një ditë në Voshtre, një ditë në Skënderaj, në Lipjan, Mitrovic. Qka keni pasë me pastru në Skënderaj, asfalt, krejtë. Edhe asfaltit e gjunjë. Kjo mahija aktuali, do të të sepse edhe në Skënderaj ka parë që të bukura që duhet pasë normalisht. Dhe pronari i Emona, SPK Emona, Gzim Mikulovcit, do t'i kishte arë shumë mirë, dhe kur i tregova që jeni mysafir, tha ka mundësi t'ja u dërgosh, s'pa kur një ndihim, ju ka dhënë nuk duket 20 apo 30 qese, dhe këto kishin mjaft çmim të lartë, do të thotë kështu. Ja, unë po ta jap një si ekzemplar. Faleminderit shumë. Do të na duhen në aksionin e ardhshëm. Do të përdorim, falenderojmë shumë Emonën. Po, nga Voshtreja ju ka falenderu, du të thot, duke ju dërgu qese, sepse është njësisht produkti tyne. Ne falenderojmë shumë edhe Emonën, edhe ne do t'i përdorim këto qese në aksionin e ardhshëm me 11 prill që do të bëhet në stok. 11 prill në stok. Po. Kur po vjen ideja te banesa, sa jam aty se. Ani, okay, a ditë kur jete i gatshëm, më dal bashkë me neve dhe më i mbledh pak aty kojshitë tu. Po. Vim edhe na. Unë kam dalë një dy herë dhe çka është interesante, do të thotë është e dyta herë që përmend në emision, kam dalë një dy herë, do të aty rreth banesës kam pastru dhe megjithatë kujshit janë shumë mirë sjellshëm. Gjithë më kanë thonë bravo. Edhe kanë ecë shtëpia. Jo, edhe ne po na thonë gjithë më shumë bravo, shumë mirë ja ke bë. Edhe ecën. Megjithatë edhe kjo është mirë sjellje. Edhe tek i fundit kur analizon mirë situatën thua diçka, unë e pastroj gjithë vetëm ju më solni do të vesh, mjafton kjo. Kjo është dhima më e madhe, apo? E përmendte këtë mirësjelljen. Vitin e kaluam ishim një unik, ne kishim ditën e pastrimit një unik. Edhe një qytetar kaloi aty pak i më shumë, edhe shumë mirë, tha jeni të bë punë shumë të madhe, halal ju koft, kështu duhet kësitrive, po e pin cigaren edhe po e gjun. Thashti ne po na thuajnë të bë shumë punë të mirë. Që ku e pas ke kontenjerë, na pritohë veç pak ma shumë me jepë dhe me gjujtë në kontenjerë, ti e gjujtë në tokë. A fjallë të mira nuk mungojnë asë njëherë. Duhet pak ma tepe, pos fjallëve edhe më bashkan gjitë. Ka fjallë bukura. Së pëtë lejë me njerë me shku, kam edhe një dhurat nga libraria Artini, Jean-Louis Fournier, ku do shkojmë, o ba, atë, zdi akot diçka, të nështo, tregime, Izabela. Ja këtë libër për ta dhuraj. Libraria Artini, Andrej Gide, Izabela, një roman i mirë, botimet të tojnës. Faleminderit. Ju lutem. Shumë faleminderit. Ndërsa, kam, ju të gjithë jeni këtu aktivist, apo nga publiku, kam një dhurat nga Kinemaja 6D, cila gjindet në të gjitha qytetet e Kosovës, Pej, Prizren, Ferizaj, Gjilan, Mitrovic, Prishtin, në qendrën, në Palatën e Rinis, në Albimall. Atëherë, ju do të shkoni, ju duhet një relaks, edhe kjo një respekt që përja u bën Skënder Kunoviku, pronari për ndryshen. Principesa! Cilën kongë, jo, rri, mos o qo. Cila kongë është sonte në përharë? Janë dy. Më e bukura? Me lullet bukura. Kjo për fund për e lëmë. Tjetra? A kanuja të burime? Bravo! E kështu, a kanuja të burime? Është interesant që të gjithë lumejnë në Kosovë do të trajtohen si kontat bërlogut, si kontejner. E kanë për shtypjen kë populli im që uj pastronë gjithë shka, edhe gjithë shka duhet me gjuhë në uj. A këni po lumejt, a këni ndërmarë shka në për lumejt e Kosovës? Jo. A po? Po. Fatë këtësisht, për imbeturina unë nuk po kursehen as lumejt, edhe ata jënë gjendjet mjerushme, më i me thonë. Mirë po shpresoj se edhe ata një dit do t'jen gjendje pak matë mirë, edhe pse jo edhe na me gjithë aktivistët tonë do të mëndohem që edhe të klumajt hegim ato mbeturina, që zakonisht anë është dalin pak ma shumë. E ta shvërshimet e fundit i kanë qitë në pak krejtë. Nuk kam edhe shlumajt, po kanë dalin edhe ma shumë. E kam një propozim e organizu gara. Për shembull, sepse shqiptarët janë si shenjtarë, do të njemi si shenjtarë të mirë, edhe me organizu gara, për shembull, në kontejner dhe me kategori, kontejneri 10 metra, 20 metra, 30, edhe kush për i gjungë, këtu, fshu, edhe qeset me bërdog. E bo një garë interesant. Një garë, zakonisht të gjithë i gjungë, këtu dhe kërush nuk afrohet, pak për njerëzve afrohet me hullë, bërdogë.
Do jo një farë bowling. Faleminderit shumë Egzon. Do të qëndrosh ta dëgjosh këngën, pastaj do të përshëndes, okay? Dëgjojmë së bashku A kanuj ato burime. Kanuj, po bërlogu i prishi edhe burimet. Black Shoes Band.